ndryshime në legjislaturën tjetër besoj dhe uroj që kjo legjislaturë të mos e mbarojë mandatin e saj, pasi nuk ka dalë nga votat e shumicës shqiptarëve dhe ka marrë vetëm 42% të gjithë votuesve shqiptarë. Pra nuk ka marrë as numrin minimal të mazhorancës, që do të ishte 51%. Dhe të kemi një kod kur nuk votojnë mbi gjysma e shqiptarëve të mos njihen zgjedhjet. Mos të njihen zgjedhjet. Kjo është shumë e ndershme. Është shumë e ndershme. Dhe ne detyrohemi ta bëjmë interesante politikën dhe t'i shkojmë atje ku është qytetari shqiptar, në migracion dhe kudo ku jetë, në majtë malit, në fush, e kudo, edhe në burg bile, dhe ata të shprehen, të zgjedhmë interesat e tyre, të shprehen për politikën. Kjo politikë ka shujtur shpresat sa shqiptarët e mendojnë që është dhe pa vlerë të votosh. Jo më pasaj që ata që kanë dashur të votojnë jashtë, që kanë qenë pavarur nga interesat meskine dhe presionet për bukën e gojës e vendet e punës, nuk janë lejuar të votojnë, dhe dyja partitë kanë meritën që mbajtën këtë kod zgjedhor, u kujtuar me deme nga fundi që po bëjnë diçka me këto postimet, por në fakt ne kishim mundësinë që siç kemi 10 shërbime, mos them qindra me sistemin e ri online, dhe po vëm tani edhe programe kompjuterike për emërë ministra, të kishin një program i cili ta emërëm dhe atë ministrin e zgjedhjeve dhe në bante përgjithësi programi, edhe pse është për qeshur kjo që them, po më mirë kishin vënë një gjë të tillë, dhe ai program do ta menaxhonte vetë. Sipas kërkesave përndimore, mjafton të kërkosh, të bënte një kod zgjedhor dhe ta kontrollonte vetë ai program dhe të mos fusnin duart të shejtanëve dhe pandrejshëm partive. Fakt, Romeo, qofse qëndrojmë në këto zhvillime, ditën e sotme, pavarësisht se ne po shkojmë një kaset vjetër, në anën tjetër ajo që ka bërë përshtypje ditën e sotme ka qenë fakt një ditë më para ka konfirmuar zoti Berisha Gazmend Bardhin dhe së bashku sot bashkë me Flamun Nokën, zoti Bardhi ka thënë jemi më të bashkuar se kur dhe kjo kuptohet tha që nuk do t'i vi mirë kundërshtarëve tanë. Apo japin mesazhe të koduara edhe për zërat kundër në parti, apo edhe për kundërshtarët e vetë politik, zoti Bardhi me zoti Noka, duke qenë se ata kanë pasur dhe akuzat forta me njëri tjetrin sot që janë të bashkuar. Si e shikon këtë mesazh dhe a e dekripton dot apo? Po që një njeri ta besosh që atë që thotë ka të vërtet, edhe duhet marrë seriozisht, duhet kemi një historik dhe prova përpashme që ky njeri ka thënë vetëm vërteta dhe i ka besuar ato që ka thënë. Fakti që Berishin e ka konsideruar babain e Zenit me shumë mëkate, edhe Murit i ka kujtuar pasurinë e tij, dhe në krahun tjetër Berisha ka kujtuar gjinorat e tij në Elbasan, me grupet e Elbasanit, dhe pastaj Gazi ka kujtuar prapë këtij grupet e Elbasanit, e tjerë, tregon që kjo është një retorik e cila është si konsum për momentin dhe që e vën dyshim atë për bashkëpunimin e tyre. Megjithatë, në ato fjalë të urta popullore thonë që zakonisht pse thonë për njerëz që zihen, pse ziheni si shejtanë, themi ne. Po ku shejtan përqafohen dhe ka pas dhe një novel në Shqip dikur, e kam lexuar në vitet 70, ne duhet kemi mendjen. Pra, më shumë duhet hapur syt momentin që këta lloj njerëzish që s'kan lënë kusur dhe gjë pa i thënë dhe pa i bërë njëri tjetrit, na paraqiten si aleat të devotshëm për njëri tjetrin edhe të pathyeshëm. Pra, janë në një hall të madh edhe këta si duket në opozit, që harrojnë dhe gëlltisin ato që kanë nxjerrë nga goja e tyre dhe na servirin njëri tjetrin si miq, shok edhe koleg të besueshëm, ose na përcjellin mesazhin e forcës që do të bëjnë domethënë bashkimi i këtyre tre njerëzve që si kanë lënë kusur njëri tjetrit. Pra ta quaj koalicioni kusurit. Koalicioni kusurit? Gjë që nuk na emocionon as pak, sigur
i gjithë populli shqiptar të ishe si këta, dhe të ishe i bashkuar, dhe të isha vetëm për balë tyre, zoti ja prisha fare qefin vetës. Mjafton morali. Nuk kanë moral as flasin, edhe jo më ta tregojnë në bashkimin, apo forcën e tyre. Romeo, në qoftë se qëndrojmë të zhvillime, do doja të pyesja pak. Fakti që zoti Berisha në mbledhjen e grupit që i bëri kryesisë Partisë Demokratike, fakti që grupi parlamentar përsëri zoti Mbardhi e mbajti kryetar grupit parlamentar. Zotin Gjekmarkaj e mbajti përsëri në kryetar grupit parlamentar. Zotin Belin Këlliçi dhe të mora sa besoj në një nga tre bestimit ke pas kontakt. Sa zotër ka dynjaja, diti? Sa zotër ka dynjaja? Do me një zot ka dynjaja? Do me thënë, se cili me... Nja 5.000 orë të avolim, përndaj. Kjo unë i drejtojmë çështje etike, po që ti e zotëri duhet ta fitosh, me thënë drejtë. Që ti e zotëri ka një konotacion. Ke shumë të drejtë, po, ke shumë të drejtë. Të kërkoj ndjes unë tani. Këta që shikoni se për ta korrigjuar, pse i mbajti Berisha, Bardhin e votbesoi, Këlliçin e bëri nën kryetar partie, Gjekmarkajn përsëri e votbesoi. Çfarë shikon Berisha te këta që ne nuk e shohim dot? Se ata rezultat jo të mirë, në zonat e tyre humbës, historiku i zigzageve politike... Mbase do largohesh i qikë shu, edhe fizikisht, se kanë dalë këtu tani, nga që duke marrë me këta për ditë, po edhe me kohën. Janë shërbysit më të mirë të Berishës